sem unde din meu prezent. Tu îi ține din de să vă mera trecut deci ca pe familiele lui. Jam Gjulqen Berisha, Gjulqen Doko Berisha, jam prej Ohri, vi prej një familje tem këso të njohur në Ohr, po jo vetëm në Ohr, po në gjithë Maqedoninë. Jam në Gjilan para 3 ditësh, i ka bërë 21 vite që jetoj këtu. Nëse duhet të flasi për familjen, për familjen. Jam rritur në Ohr, shkollën fillore, vetë mesme. Shkollën fillore e kam kryer në Ohr, kurse shkollën e mesme, gjimnazin natyror matematikor, në Strug. Dërsa fakultetin filologjik në Shkup. Kështu që i tërë shkollimi im është bërë në Maqedoninë e Veriut. Apo Maqedonina të hershme. Kam lindë në një familje intelektuale, kam pas atë fat të mirë. Kemi qenë 6 fëmijë, tani me jemi 5, 3 motra, 3 vlezër, prindet, babai mësues, nana anvise, por e shkolluar me shkollë fillore në Tepit. Të 6 fëmit kemi kryer fakultetin, sepse i është dhënë rëndësi gjithmonë arsimimit, pa dallim gjinie. Madje, i matë thoshte, ju vajzat mësoni më shumë dhe duhet mësoni, për djemë nuk mërziten shumë, mund bëjnë qatë do pune, po ju duhet jeni të pavarur. Dhe unë asnjëherë nuk e kam menduar ndonjëherë se a do të shkoj në shkollë, ka qenë ndë një periudhë kështu, një kohë në të cilën ndoshta në vendet tjera ku jeton në vajzat edhe duheshte me zorë t'i qojnë në shkollë ose t'i detyrojnë që këtë e kam arrit pastaj ma vonë edhe unë kur kam insistuar për shkollimin e tyre. Por, në familjen tonë ka qenë më rëndësi që të mësosh, ta meritosh që të shkosh më largë. Dhe një tjetër që mund ka orientuar të meren edhe me çështje gjinore, ka qenë trajtimi në familje i vajzave dhe djemve i barabartë. Dhe kjo është theksuar gjithmonë nga ana e prindërve të mi, sidomos nga ana e babit. A ka qenë familja juaj me preardhje taman nga Ohri, apo janë vendosa të vejnë? Preardhja e shqiptarve, ne themi gjithmonë të kanë ardhë prej këtu ose prej aty, që fatkecisht e ndoshta dyndjet kanë qenë të detyruara, por familja e babës tim vjen prej, thuhet që prej Beratit, prej Dibrës, shpëngullje her pas e prej Beratit në Dibër, prej Dibrës në fshatrat e Strugës po unë, pastaj në Koroshisht, dhe prej Koroshishtës në Ohr. Kurse familja e nënësime, nëna e saj, se nëna ime nuk ka pas asken tjetër përveç se ka qenë fëmijë vetëm, prej 9 fëmijëve të tjerë që kanë dekur foshnje, ajo e oma ka qenë prej Ohri, ajo ka folë turqisht, edhe pse ka qenë shqiptare, dhe është më rëndësi se gjyshi i gjyshesime ka qenë shehu i pogradecit Ohrit prespës derin manastir. Kështu që ka pas një tradit qytetrimit, them, dhe shpëngullja apo e familjes babës tim ka filluar për në Ohr apo zhvendosja prej viteve 1930, themi. Pastaj familja një kanë qenë 6 vëllezër, gjyshim kanë qenë 6 vëllezër dhe ka funksionuar si një shtet.
gjashtë vëllezrit kanë qenë të angazhuar në drejtime të ndryshme. Për shembull, Gjyshim ka qenë kryetar komune, është marrë me jetën politike. Ka qenë kryetar komune në rrethin e Koroshishtës, Dologoshtës, të më thënë një komun e Strugës. Tri mandate ka qenë kryetar komune. Migja apo vllau tjetër i Gjyshit, që ka ardhë në Ohër, viteve 30, ai është marrë me turizëm. Hotelin e parë në Ohër që është qelë për pranimin e turistve, e ka hapur Migja. Dhe kjo është faktografu edhe në librat në të cilat shkruan librat në Maqedonia, apo të Ohrit, biografi e tyre. Dhe ai, Migja i babës tim, dhe me thamë, është gjyshi i Saadete Mekullit. Saadete Doko Mekullit, e cila është gjinekologja e parë shqiptaren të gjitha trojet, e cila ka diplomuar në vitin 1955, dy vite para se unë të lindë. Është më rëndësi se edhe Saadete i ka pasë edhe 4 motra dhe 2 vëllezër, dhe gjitha motrat kanë kryer fakultetin. Dhe janë martuar njëra për Hasan Mekullin, njëra për Esat Mekullin, njëra për doktor Jusufin, dhe me thënë në Tetov, kështu që njëri Migj e babaj tim tem, po hy në atë trungun familjar që janë ato 6 vëllezrit, është marë me ekonomi. Dhe a i ka pas 2 djem, njëri ka kry ingjinerin maqinerike në Beograd, tjetri normalen dhe ka qenë mësues. Migja tjetër është marrë me blektori dhe bujqësi, kështu që të gjithë kanë qenë të angazhuar në drejtime të ndryshme, pra ndaj unë gjithmonë e kam llogaritur atë si një familje, si një shtet, si një bërtham e shtetit. Madje ashtu edhe duhet funksionoj edhe shteti. Baba im ka qenë mësues. Ka kry shkollën fillore në Gjuhën Serbokrate, sepse atë nuk ka pas shkolla në Gjuhën Shqipe. Ka qenë në lindrë vitin 1922. Dhe shkollën e mesme ka kryer, ka fillu me kurse, po pastaj normalen, në Tetov dhe në Shkup. Pas luftës së dytë botërore, ai emërtohet mësues i parë në një fshat të Kërçovës, Greshnica e sotme, edhe atëhershme. Dhe unë kujtoj shumë vizitor që vinin të vizitojnë, babajnë ti me dhe thitë, në është daskali aty, kishin për shtypje dhe mbresat mira nga puna që e ka për bërë atërë. Po, aso kohë ka qenë numër i vogël i mësuesve, kështu që babajnë ti e transferojnë në fshatin Frengov, fshati Strugës, dhe qka është të mërëndësi aty, babaj më ka mbajtur kurse për analfabetizëm me gratë e Frengovës. Dome, edhe pëta i ka qenë atërë shumë i ri, dhe më thani lindu 1922-shin, periuda 26-27, a i ka mbajtur kurse me gratë e vajzat për zhdukjen e analfabetizmit. Një them një synim hynar dhe një arritje shumë sukseshme, sepse unë kam pas shoqe klase në gjimnaz, të cilat i kam vizituar në shtëpi në fshatët, dhe ata më kanë treguar nënat e tyre, unë e kam pas babain tëndë mësues, në e kam bajt kurse për analfabetizëm, dhe me thëmë, ka qenë diçka shumë madhe dhe shumë mirë. Pastaj prej aty e transferojnë në fshatin Livadhi, ku punon dhe nxjerr gjenerata të mira, të cilat
nxënësit e tij të cilët janë sot të suksesshëm. Dhe 57-ën kalon në Ohër, në shkollën fillore të Ohrit. Shkolla atëherë është dhënë rëndësishëm, kuptohet. Shkolla e ka pas emrin Vllazërim Bashkim, sepse aty kanë mësuar shqiptarët, turqit edhe maqedonasit. Kur unë e kam kry klasën e katërt fillore, në klasën e pestë kemi kaluar në në ndërtesë të re, afër shtëpisime, në të cilën kanë qenë vetëm nxënës shqiptarë, do me thëmë nxënës si një jo shkollë e shqiptarëve, po që t'u afrohet më të për atë. Dhe baba ima tërë ka qenë drejtor i shkollës, një periudhë të caktuar. Ka dhe mësim në ciklin e lartë, ka dhe në edukat fizike, ka dhe në anvisnim, dhe mua më kujtohet dhe kur nuk e kam bërë më atë, që në orën e anvisnis kemi përgatit çokoladën në shkollë. Edhe çokoladë kështë shumë e shishme, por jo që ka qenë autoritar, baba, gjithmonë kemi pas një kujdes kështu. Çokoladën si e kemi përgatitur? E kemi, sepse atëherë ne kemi pas në shkollë mjetë e pune, por edhe kemi marrë edhe prej shtëpis kakao në qumështin në gjitha ato, edhe kemi përgatit që të shojmë se si përgatitet çokoladë, për që për atë ko ka qenë vërtet një ushqim shumë i dëshirushëm, edhe i pari që ndoshta për dikend, dikend. Ndeshta ta të regoj vetëm se si me shembuj konkret mësonjim atëherë. Unë shot edhe në orën e atëherë i thëshim politeknika, po kishim mjetë e pune dhe bënim figura të ndryshme, po të cilët sot nduket mungon ajo lanje, ajo puna që është bërë atëherë. Dhe unë mendoj që ka qenë një arsimim mjaft cilësor. Megjithse nuk ka pas ndoshta demokraci të në atë kuptimin që apo mësimi nuk ka qenë trikant që i prinder në zonës, mësim në zonës, por megjithatë ka pas një respekt edhe një vullnet për të mësuar. Në klasën ku unë kam qenë për shembull në fillore, përveç në nxënësve shqiptar, ka pas edhe prej nxënësve të cilët nuk kanë qenë shqiptar, janë 6 nxënës kanë qenë komunitetit jeve ka të rejtho ishim, kurse pas taj undan ata në disa grupe, të cilët e flisnin edhe gjonë shqipe dhe të gjithë jeve gjithë në atë ko i vionin mësimet në gjonë shqipe në Ohër. Ohri ka pas shumë shqiptar, por rrethanat geopolitike kanë ndikuar në shpënguljen masive të tyre, sidomos të atyre që kanë qenë në qytet, që kanë banuar në qytet. Shpëngullja masive ka qenë më tepër në vitet e 50, 57 e të tjerë. Kështu që tër familja në nësime u shpëngull në Turqi. Tër familja mendoj që ka kishte dajalar dhe tese e gjithë, e vetë një ambeti Elma, nana, gjyshja ime, të cilën me që s'kishte fëmi tjetër, baba im e morin me shtëpin të tonë. Kështë që unë jam rrit në dy gjyshet mira. Dhe ishte ome pak ma shumë me arderit të ajo të Burgosja, Burgimi, babonit të muaj. Unë një martuar në vitin 1979, vitin kur edhe diplomova, dhe ishte tem kulmi i lulëzimit të një lloj shkollimit, ekonomisë, gjithë shqiptarëve, duke shte që diçka shkon për të mirë. Por në 81-shin ndodhen ngjarjet
cilat ndodhen në Kosovë dhe ato reflektuan edhe në Maqedoni. Në kohën kërse Adeti Mekulli, 81-shin i priti studentët të cilët protestonin dhe shkonin në spital të plagosur, a ju ashëron të plagët dhe ju thoshtë atyre imba që me shëndet plagët, trima. Kjo fjale saj bëri që ajo pastaj të mos avansohet edhe të largohet një kohë prej pune. Por që lidhja me familjen, ajo dijeshte se cilës familje i takon, bëri që edhe baba im 81-shin të ndiqet nga policia dhe të arrestohet. Një muaj para burgim të cilën ka pasur, unë kam qenë martuar asa kohë, kam qenë shtatzane në familje dytë, familja nuk ka dasht mua të më njoftoj dhe unë nuk e dija fare. Kur baba prej para burgimit ka dalë, atëherë kom shku ka vizitu në ohër dhe më kanë të reguar. Por që priteshte që do ta marrin gjykimi të mbahet. Dhe kur mbahet gjykimi në manastir, baba im u dënua me 2 vite burg. Për shkak se ai mbante lidhje me Sadete Mekullin, realisht nuk ishte ashtu, sa i lidhje në kishte familjare, kurse patriotizmin e kishte edhe atë e kishte në trung, familjar, nuk ishte diçka që nuk dhe ta bënte tjetër kush. Por që, sikur a i registronte dhe ndikonte të Turqit në ohër dhe të Jevgjit në ohër, që ata të registrohen shqiptar. Që së është e vërtet, se për vajmi dinte që ata janë shqiptar. Për shumë motra e ti hala ime e martuar, është deklaruar shqiptare, edhe thënë ti ke thënë që ajo është turke. Në me thënë për motrën e vetë, kjo ka qenë, po kanë qenë shpifje të ndryshme, të sistemit të atë hershëm, me që baba im posa u pensionua atëhere, edhe ishte një intelektual, fjala e ti qonë të peshë në rreth, për t'i heshur zërat e tjerë. Edhe përveç asaj e kishim edhe një, posa ishë martuar edhe një kushëri i joni, me një mjeke psikologe prej Ulqini, dhe edhe atë e burgosën 2 muaj. Mizën tjetër që e kriju Maqedonin, atë maqinerim në Beograd, e suspenduan prej pune, edhe pse ai ka hyrë në flak të në fabrikën të cilën e ka udhëhequr me 10 vite. Dhe ishte një presion që mos e qajnë kokë shqiptarët, po edhe kjo ka qenë një lloj presioni, edhe që shpërgulen, edhe të heshtin, edhe ndoshta t'i kenë edhe në shërbim, edhe gjitha këto. Madje në burg, në Idrizov, unë kam shkuar e kam vizituar çdo muaj. Një herë në muaj kemi pas të drejtë vizite. Dhe përshtypjet e mia janë se babai nuk u rrezua. Thoshte do të kaloj edhe kjo. Ishte shumë optimist. Por një vërejtje gjatë burkut e ka bërë në nësime. Nëna ime gjithmoni ka pas loket e shkurta, kështu pa, edhe i regulonte, por që kur hyri baba i në burg, ajo i lëshaj loket. Edhe kur e pa baba i në ashtu pa reguluar, dhe herën tjetër kur lëvisht, më lëvisht me frizur. Nuk dua të mendojnë se që ku e kemi sjellur, këta kemi dashtë të e bëjmë e shrefit, dhe me thënë familja të pjere. Dhe ne kemi pasur edhe atëre një lojtë të dhemë si saraj, bache, po gjithë. Nëna ime ka punuar krejt, nuk ka dashur tjetë si të tazën gjemba, do me thëmë tjetë një si kur ka qenë edhe baba im. Dhe ka, porosia ti ka qenë ti puno ashtu si që ke punuar kur ka qenë unë. Dhe
Dhe që në na ju e shkolluar, kur është martu, apo baba ju e ka ndiku? Jo, ka qenë si vajzere, si vajzere, si vajzere, si vajze vetme, i kjo është. Si e kujtoni nënën, si ka qenë ajo në atë kohë ku kënë qenë një fëmija, ka qenë me veshje tradicionale, apo me fustana? Jo, asë njërë s'ka pas veshje tradicionale dhe në ime. Ka pas fustanin, edhe gjyshja ka pas fustanin. Edhe, ja, nuk ka pas. Po që ka është gjyshja nga baba, kur ka qenë atërë thirja për hekjen e perqes, se ka pas perqe, për hekjen e perqes, ajo është e para që e ka e këtë perqe dhe të fotografohet. Edhe ka e këtë shamin, edhe këtë fotografohet, edhe atë fotografi e kam një kundje, e kam. Kjo ka qenë, po, jo, gjyshja, asë nëna, asë gjyshja nuk ka mbajtur, mbajtur veshje kombëtare. Nëna ka pas dimia shumë karakteristike që i ka pas sinuse e re, dhe atë dimia unë ja kam marrë asaj, se jashtë një mëndavsh shumë mirë i punuar, dhe atë ja kam dhanë nëse djalit. Dhe një kujtim mirë. Gjyshja ka pas veshje kombëtare, nëna e nënës, ka pasat gjyben, këto, dhe jelekun, e arit me shumë vlerë edhe qystekun, një familje e kamur, por që atë gjyben ja kanë vjedhur pre arkës. Kur asaj, tem, nuk e di dyshimi ku mund tjetet, po ja kanë vjedhur. Dhe unë sa erë shkoj, për shumë në muze në ohër, apo në kur të them, mos është kjo gjybja gjyshësime. Po, jeliku është kunata e ka, edhe ka bënë kornis, është një kujtimi shumë i mirë. Në periude është 2-300 vjetë i vjetër. Ka kujtime tjera keni prej familisë në familjen e jujë, në vlasve gotën? Po, kam shumë kujtime të mira. Kemi pas një familje kështu të mirë, them, sepse janë përpjekur prindet e mi. Kam bërë punën gjithmonë bashkë, nëse një pulle kanë pre të dyja kanë hekur puplet, nuk i kanë lënë vetëm nënën. Me gjithë se nëna, i ka dhenë, edhe nëna, i ka dhenë shumë rëndësi shkollimit tonë, pra ndaj unë në një liber është të mësuesit, është mirë njohja që është ndanë rëndësime për kontributin në arsim. Dhe ka qenë me rëndësi se gjatë fëmiris, ne kemi ndihmuar shumë, edhe kemi punuar, edhe kemi nësuar, kemi punuar me orar. Orari në shkollë është ditur, orari mësimit, orari i gjumit pas dite, edhe orari i lojës. Kjo ka qenë. Dhe ka qenë shumë produktive të një kjo. Sa që, them, ndoshta, orari në mësimit është dashë pas gjasin vetëne, në mbrëmje vonë, baba vinte të dhomat tona, të motra të unë, ne ishim të dritën, të është të mjaqë kemi lecuar. Edhe ne prisnim të fleje, të biraj, dhe përseri e ndizim dritën dhe vazhdojnëm të lecojmë. Edhe pas taj vonë, kërë kemi pjetur, ka thënë, unë e kam ditë që njëzë ju përseri ju dhe, po s'ka martë për s'ti ti. Êshtë më rëndësi se në tre motrat, shkollimin e mesë me këmi kryen në gjuhën Shqipe. Unë kam mëthua në Struk, motra tjetër në Struk, motra e madhe normale në Shkup. Dhe kurse vlezrit shkollimin e mesë me kanë kryen në gjuhën Macedone. Kjo ka qenë ajo ndështa friga të me dëshira e babës tim që me të shkollohemi, por nuk ka qenë letë edhe të sigurosht tash për të gjithë mi shkollimin, udhëtimin me autobus, që ditë që më kanë qenë shpenzime, a i ka pas pagën e mësim dhënësit. Dhe thëmë që gjithmonë në orientohet të shoqëria ku ka më te për shqiptarë. Ne jemi shoqëruar ndoshta pak me Macedonë, po nuk kemi pas shumë nevoj, sepse për këtyre 6 vlezërve të gjyshit ka pasur një për gjenerat, këtu që gjdo gjenerat kemi qenë nga 6 apo 7 fëmi që kemi shkuar në të njëtën klasë apo njëtën gjenerat
ndërtime të ndryshme. Vendin ku keni jetuar ka qenë homogjen, ka pas edhe Maqedonë që kanë jetuar shqiptar, apo veç ka qenë fshat shqiptar? Jo, unë fshat nuk kam jetuar, kam jetuar në Ohër vetëm. Po mendoj lagja në të cilën kemi jetuar, ku edhe sot është shtëpia e vjetër, do të them ajo shtëpi, ka pas pak Maqedonë, ka pas përzierje edhe Maqedonë edhe shqiptar. Për shembull në fshatrat që ka punu babai juaj, në fshatrat ku ka punu babai im kanë qenë gjithë shqiptar. Po nuk kam shku kështu. Nuk e kam përjetuar familjen time, e kam pas në Ohër, krejt vazhdimisht në Ohër. Edhe në fshatra para sa 3-4 vitesh kam shku në fshatin e lindjes babai tim dhe e kam fotografuar, më ka ardhë mirë që ende ishte shtëpia, ashtu dy kaqe, shtëpi e mirë, me dy hyrje, ku a i ka lindur dhe ruaj endë. Dhe ishte e banueshme edhe sot. A është në stilin Osman shtëpi si ka qenë? Jo, nuk është në stilin Osman, nuk është në stilin Osman, është një stil, po për shembull për atë kohë, tjetë shtëpia dy kate, me dy hyrje, edhe një pozitë shumë mirë, kështu them gjeografike, afër e ka kodrën e malit, ishte diçka bukuri për mua, ishte një ngjarje shumë e mirë. Edhe atë pas shtëpisë një tokë të fushë shumë e gjërë, si pronë që ka qenë e familjes tonë, edhe është pse ka lënë këtë vend, ka që bukur. Po, normal, shpër një ullja në Ohër, ka ndikuar ndoshta edhe gjyshja imes që ka qenë prej Ohri, në ta këtë bje në afer, dhe janë ato gjyshe, por se prej ka qenë qëllimi ndoshta 57 në Shkup apo në Ohër, mes qytetit të më që kërë qytet apo Ohrit është gjedhur Ohri. Një segment tjetër në atë kohë i babës tim ka qenë, kur ka qenë ajo shpërngulja masive presioni për në Turqi. Dhe baba im ka shku vetë në Turqi. Të shohë një herë. Atje, daja e në nësime i ka ofruar edhe shtëpijeve, qdo gjë, vetëm që të shkoje, ta mare familjen dhe shpërngullet, baba im këthejet të të kur nuk e që këtë vend, edhe në betet aty. Kështu që është një periud të njaftë me ndryshime qoftë politike që qëtar do kreta dhe qëka është më nëndëci në shtëpin tonë. Vëllohim i madhi pëllumë vëdogëp, ka qenë inxinjer i kimis industriale, ka punuar në gjimnazin Zyrtësh Marku, ka ndruar vjetë fatkecisht, 91-shim në aksident, nuk e di qëfar aksidenti, dy javë para se të vi, para se të ndodhe aksidenti, ishte në vizitë të unë në Gjilan, edhe bisedat i bënjim vazhdimisht rreth lëvizjes që bëhej aso kohë dhe ishte koha kur në Maqedoni u urdhërua që në ditar të shkruhet në gjuhën Maqedone ora e mësimit edhe në gjuhën Shqipe. Dhe vllai më thot, motër, ndoshta asgjë s'kam bërë, ai kishte bërë shumë, ndoshta asgjë s'kam bërë, por nuk lejova që në gjimnaze vetë një shkollë në të cilën nuk shkruhet në gjuhën Maqedone. Dhe është bëlla që ka, kjo ndoshta sot nuk dhe të adin, po dhe të adin gjeneratat e arshme. Dhe kështu që pas ndrymit tjetës vllajt, çdo lëvizje që e kam bërë në shkollë, çdo lëvizje që e kam bërë në aktivitet politik, e kam pas parasyve ata dhe thoja, ti shtaj dhe ta bënd të këta, ti shtaj dhe ta bënd të këta. Kam pas u dhe rafyës të heshtur si kje, sepse ka qenë djelim. Në familjen
isha në të mende shkollë fillore. Vlau ishte student. Si student, shoqëroj me student kosovar, të cilët studionin në Shkup, sepse nuk ishin të gjitha drejtimet në Prishtinë. Dhe ai sa herë vinte verës, vinte me plot shok. Kujtimi më i mirë është që në mbrëmjeve shokët në dhomën prapa, ne lëshojnë televizionin, sepse aty në ohër mund të shumë të zëmë të Shqipëri, Tiranën. Dhe e për cilë shumë atë televizion, por që bëheshte një mbrëmje të them shumë gazmore, tash mund të thonjive parti, po atëhere ishin mbrëmje kështu të mikë pritjes të atyre studentve, dhe këndoheshin vazhdimisht këngë patriotike. Këngën e Skënderbeut, këngën e Kaçanikut, unë atëherë kam dëgjuar atë. Vazhdimisht, dhe, por unë nuk mendoja që është ndaluar ajo. Unë kujtoja se e këndojnë, dhe, sepse jemi shqiptarë. Kjo është, jemi shqiptarë dhe... por që për këtë, më pas të dhe të njëshit, në një ëmbëltore të Qenanit, të thamë ëmbëltoria e Qenanit, që i ka prite edhe i këta studentët bashkë me vllajën tim, kanë bërë bisedat në do shtari, so, a i është arrestuar disa herë. Them, kurse qëka është më rëndësi formimi i Partisë Prosperitetit Demokratikë, në Maqedoni, në qytetin e Ohrit, është bërë në shtëpinë tonë. Mm-hmm. Cilën ka qenë pranishëm baba dhe vlezrit. Nuk kanë dashtë kënë pozita, por kanë dashtë tjetë, kanë dënë të tjerët, por ka qenë ajo lëvizja. Vlau, të shkallova në një periud tjetër, por vlau i dyti, Vasiu, që ka kry kriminalistikën, ka punuar një kohë në Prishtinë, në shkollën e mesme teknike, ka dhe në mbrojtje. Në ndjetën kër u larguen për arsimit të atëhere, mbeti pa tolla dhe pa pagë, pa mundësi. Ndroj jetë vëllau tjetër, ajo këthyja tje në ohër. Deshta ta lidhi këtu që në atë kohë kur në filloj presionin në gjimnazin e Strugës, për regjistrim të nxënësve, a i bashkë me disa të tjerë hapën paralelin e ndarë të Gjakovës të shkollës mesme në fshatin Letërisht. Në më thënë, një kontribut në arsim, jo vetëm unë, njëri vla, vla i tjetër, motra, vetëm njëra motër që është ginekologa, jo, është primarius doktor. Dhe them këto rjedhat, nuk e kemi menduar asë njerë që të merimi me politikë në kuptimin karjeri, sepse atë nuk ka pas, ka qenë qëllimin vërtet të kontribuohet dhe tipet, të bëhet të gjitho gjë për realizimin e të drejtave tona. Pas daljes të burgut, baba im pa bleu shtëpinë në Prishtinë dhe orientoj vlezrit të në një qytet universitar. Për të mos thonë se do t'ju largojnë si do. Dhe a i ka pas shumë të drejtë, sepse kur s'kanë mund të marim punë atje. Në Prishtinë... Dhe më thonë atje ju kam ditë si zëri i keq, që ka qenë baba ju i në burë, ndoshta për këtë ushtetë? Po, ajo ka qenë, ajo ka qenë. Edhe tash, kur e bleu atë shtëpi atje, motra punon të ginekologe, vëllau profesor në shkollën e mesme, vëllau i vogël ishte ende student, ndërsa në pas largimit të gjithve nga puna në vitet e 90-ta, dhe me rastin e helmimit të nxënësve, po helmimi ka ndodhë edhe në spital
në spitalin e ginekologjisë në Prishtinë. Motra ishte aty në kabinetin e saj, ku ajo ka pasur zyrën e saj, kanë hedhur Helmin edhe ajo ka dalë dhe nuk ka mund të kthehet në vend pune, sepse u larguan të gjithë. Dhe ordinancën e parë private në Prishtinë të ginekologjisë e ka hapur motra ime, Flora Doko Lumani. Dhe motra ka qenë angazhuar në forumin e gruas, pa ato qëllimet tem politike që tjetë karieriste tem, po vetëm me qëllime shumë humanitare që të kontribuoj dhe sidomos ajo ka vozitur vetë veturën, ka shkuar në për fshatrat të ndryshme, ka ndihmuar lindjet e grave të cilat të kanë mundur të vinë aty dhe ka punuar patolla. Që ka, edhe ordinanca e saj ka qenë në atë shtëpinë vjetër të që e pat ble baba im, pat bë një ordinancë të vogël, dhe ajo ruaj që për të rast të lufte. Atëherë ka qenë porosia që ajo ordinancë të ruhet për të rast të lufte. Motra mbante ligjërata atëherë në fshatat të ndryshme për mbrojtjen apo për ndihmën e parë. Edhe ju të grave gjitha ato, sepse ishte lëvizja, kur siguroheshin ato mjetet me të cilat ato mund të ushtrojnë të japin ndihmën e parë të plagosurve. Në më thënë, kjo ka qenë në qështje lëvizjes vitet 91 e të tjerë.